E atij që i vjen peshorja e lehtë. Lehtë. I thur hajt, qet shakia, pëtën. I qet, për shembull, do shetitje, do foto që i ka bo, vilën veni, jo, jo, din sa ba me bo, qete, qete, s'a problem. I qet do tituj, do pozita, I qet do qet krejt që ki, apo? S'livrit peshore heq. A ki mo? Jo, Allah. Ku me të quti, Allah? Të peshe? S'ka në Allah? E letë. S'ka çka qet. Wa emma men khaffet mewazinu. Atij që vjen peshore e letë. Fe ummuhu hawije. Është për fjala um, um është nona, apëtën. E dijetarët kanë se është përmen, fe ummuhu hawije për dy aspekte. Um, nona, është asocim në afërsi. Apo, se baba mun me konë larg fëmijëve, po nona është afër fëmijëve gjithmonë, apo, nona. E kanë fe ummuhu hawije, domethënë, e ngjit me te, në afërsi ti të pandosh me ka, hawije. Hawije është skëterrë xhehnemi, apëtën. Që kjo e konë gatë që të ka gjithë, Allahu na rujt. Ose fe ummuhu hawije, ka thonë që është, qëllimi është ummuhu koka e tij. Se arabët e përdorin, apëtën, ummu resihi, apëtën, pjesa e parë, pjesa qendrore e kokës si që aja, si nona që s'ban pa to që ashtu dhe kjo, e kanë thonë Allahu flet për hudhjen në xhehnem, hudhet në xhehnem si me kokën e tij, Allahu na rujt. Ky përshkrim s'është, prapë thash, iluzion, është realitet. E Allahu thot, wa ma adrake ma hije. Ku e din ti çka është, çka i bjen ti hawije, nuk e din ti çka kjo. Nuk dini ju çka i bjen me hudhë që ashtu të më ngre zhagë, nuk dini jo. Ndaj, kursene veten nga gjitha këto me punë të mira. Ju keni me konë freski, në përgëzime, në punë të mira, rëndohuni me punë të mira që t'i shmangeni pamjeve të tilla. Le të jenë këto pamje veç në dunja që keni dëgju për to. Kurgjë ma shumë? E mundshme është. Mundshme është që me konë dita e gjykimit për dikon, dita më e mirë e jetës vet. Dita e përgëzimit, e dita e kënaqësisë. E mundshme është. Veç hajde ran o burrë, hajde ran. Don, ran i bjen me ardh. Për hir të Allahut i sinqert edhe në rrugë të pejgamberit alayhis salam. Se ka dikush në aspektin e jashtëm bën punë të rona, po tek Allahu janë të lehta ato. Dhe s'ka pas sinqeritet. I ka i ka lehtu punë të rona me syfaqësi Allahu na rujt. Se ato të rona janë kon, edhe mbesin të rona, punë të mira. Po ky i ka lehtu me lavdatat njerëzve, me pëlqimet njerëzve. Allahu na rujt. Dhe sinqeriteti dhe pastrimi janë ato që e rëndojnë peshoren tek Allahu azze. Ky s'i ka pas kto. E Allahu thot, wa ma adrake ma hije. E ku e din ti çka është kjo? Ku e din çka është xhehnemi? Ti zjarrin e dunjas nuk e din sa është ato. Që në zjarr dunjas hin edhe dielli. Se dunjaja nuk është toka veç, është kjo jetë. Apo. Edhe zjarri, apo, domethënë zjarri i xhehnemit, apo, dielli është pjesë e 70 e tij, apo. Wa ma adrake ma hije, narun hamije. Çka është narun hamije? Narun zjarr, hamije është e që djeg. E dikush thot, Po normal që zjarr me djeg. Pse ka zjarr që nuk djega? Allahu xhelle ve ala thot, që kjo që që i djeg veç apo. Tjerët kurrë s'janë ato djegit atë që keni përjetu në dunja. E djeg aty djeg, s'është e kurrgjë. Nëse meriton ndonjë zjarr të quhet zjarr përcëllues, djegës, qaj është. Domethënë tjerët, nuk, nuk ndjen hiç bre që djegin, subhanallah, çfarë zjarri është, Allahu na rujt.